Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një vlog të ri. Sot tash të qohem dhe të filmoj pak, sepse gjithë këto ditë nuk kam filmuar. Nuk kam qenë dhe aq mirë për të filmuar, nuk e di. Edhe thash tani të qohem dhe të bëj një video, sepse nuk kam bërë fare këto ditë. Edhe u qova dhe bëra pak skincare-in shpejt e shpejt. Pak vitamin C, krem dielli dhe hidratus, asë që tjetër. Edhe flokët dje u lava, edhe i bëra kështu si gërshet, i ka për gërshet edhe fjeta, ashtu. Edhe pëstaj më dollëm pak kështu. Kotë, thash, hajde, ti bëj njerë kështu, mos i diet me pjaster, që ti bëj me onde, me këto. Tani duat të vendos pak concealer, për arsye se e shikoni se si jam bërë, sepse nga cikli jam bërë këto pucrat këtu. Kanë qenë të brëndshme, akoma s'ka nikur, akoma janë atje. Nuk e di pse dolën aq keq. Dhe do vendos pak concealer. Me që unë hidratus kam vendosur, por do vendos edhe pak si quhet kjo se harrova primer. Vendos edhe pak primer. Me qenë se do vendosim concealer, hajde ta vendosim edhe primer. Me qenë se i kemi. Në mos t'i kishim, nuk i kishim ban. Po, kur i ke, është gjina mos t'i vash. Unë i blej edhe, pastaj, në një produkt e la atje. Thjesht i dua për numerun. Unë i dua për numër, se për gjë tjetër si dua. Do vendos të concealerin nga Too Faced, sepse është pak më i mirë se Catrice, pak më i mirë. Është shumë më i mirë. Shumë më i mirë se Catrice-i normal, sepse ai ka një çmim më të lirë. Kur shkoj me Alexi, kur qëllojmë që shkojmë edhe blejmë produkte, blej unë produkte make-upi e kështu, edhe i blej me Alexin, edhe i shikon të shmimet edhe thot nuk e di do me thënë thot. Nuk e di se si ka mundësi dhe veni mirë një gjëra kaq të shtrinjta kot. I thënë, po nuk jam kot. Se dhe ti po të ishe, do të kuptoje që do të pëlqenin e do t'i mirje. Këtë gjë që po bëj unë mund ta bëni edhe me gjel flokësh. Nuk është e thënë mini gjelin kështu, por që ky është më i mirë sepse me këtë nuk ka shanse të bjerë i vetulla, kurse me gjelin të mtohet. Me gjelin e flokëve dhe me thënë të mtohet. Se në tek Zara dhe tek Stradivarius e këto e bëjnë kaq vap, ndërkohë që këtu në Barcelonë është tepër vap dhe nuk duhet të ndezi kondicionerin me të ftohtë jo me të nxehtë, por kanë ndezur të kundërtën. Edhe kështu tani mund do ikim në ndonjë primor që ka kozmetik, pak të Sephora, kod për qejt, edhe pastaj në shtëpi të shikojmë se çfarë do bëjmë. Njerëz, unë si e pak që erdha në shtëpi, edhe pastaj ngrapa buk, bëra ca tortellini me 4 djathra, edhe i hëngra ato për trek, nuk është sa hëngra shumë, nuk më hajë shumë, dhe t'ju tregoj pak se çfarë bleva. Tregoj pak se çfarë bleva sot kur dola. Kishin dalë koleksione të reja te Zara, te Stradivarius, kudo. Edhe më pëlqyen nga dy gjëra. Bleva disa, por kishte akoma gjëra të tjera për të bler, por e lash dhe njerëz sepse tash po pres edhe pak,
edhe preste dhe pak edhe po dal prapë për të parë. Edhe pleva disa gjëra pak pranverore, verore, kështu po themi. Atëherë nisim nga Zara që mora pra disa crop top se duhan gjithmonë. Atëherë e nis me këtë crop topin këtu, që është kështu. Kjo ngjyra është shumë në mod këta dhe më shkonte shumë, ose shikoni kështu, por e veshur më shkonte shumë. E mora këtë se gjithmonë duhen nga këto. Por të gjithë marrit bardhë e zi e kështu, po kjo ngjyra nuk i rezistova dot. Për 5 euro, 5 euro bëri. Për 5 euro nuk e lash dot. Mora masën small, më rinte më mirë. Mediumi nuk më ri mirë se më ri e gjerë këtu. Dhe mora dhe një të bardhë. E bardha është kështu, se shikoni këtu sepse është qelpur me krem puder. Nuk kishte small tjetër, sepse unë shish kosë se që bëj kur vete tek Zara, e shof që është me krem puder. Dhe nuk e marë, marë një tjetër që është në masën e kësaj, dhe nuk marë edhe të pistën. Kohë të majë fiksimi. Edhe këte e mora sepse nuk ishte ma small ma. Edhe mora këtë, sepse mediumet këtu për shumë të gjera të kjo pjesa, këtu nuk e mbush. Së do që kam gjokë, nuk e di pse. Edhe e mora këtë të bardhë, se gjithë më duhet të bardhat kështu. Vishë tani me çdo gjë. Vishë me gjaketa, me gjaket jeans, me gjaketa nga këto serioze të zeza, grihe. Unë kam disa, i përdor shumë ato gjaketat edhe më pëlqejnë shumë fare. Dhe te Zara mora dhe një si body, po themi, është kështu kanatier i hollë. Ky material është ndryshe nga këto, nuk është pambu, por është material ndryshe. Edhe kështu, këtë e mora medium sepse nuk ishte small, kishin mbaruar, kishte edhe të gri small. E nuk më pëlqente gri sepse doja një të zezë kështu pak si elegante. Edhe mora këtë, por më ri pak e gjerë këtu. Vazhdoj me Stradivarius. Unë blej shpesh tek Stradivariusi. Jeanset i ka shumë të mira, pantalona, gjena ti e goxha nga këto si serioze që vishen që janë të gjera. Pak a shumë si këto që të rëgoj unë tani, dhe i gjenë goxha gjëra, më shumë se të bershka. Dhe bershka, po mund të them që unë nuk blej asë njëherë. Shkoj, shof, por unë nuk blej asë njëherë. Nuk e ditë se nuk më përshtate në robat e bershkës mua. Do të filloj me këto sandalet këtu, që janë shumë të bukura, pak të mua më pëlqejnë dhe janë kështu. Është kjo modeli kështu që janë me gisht edhe kanë edhe këtë pjesën që lidhen këtu lartë dhe duket kështu. Shumë, shumë të bukura, më pëlqejnë shumë dhe shqyrë që gjeta numrin tim, sepse unë nuk e gjeja asë njerë 36, edhe të pak të gjeta. Edhe isha shumë e lumtur për këtë blerje. Nuk ju thash për këto crop topët, ata ju thash që ishin nga 5 euro, kurse kjo ishte 13 euro. Pak më e shtrenjtë kjo sepse ishte material tjetër, kurse ato janë për përdita, janë bazike. Edhe këto kushtuan 30 euro, po ja vlejnë për 30 euro, më pëlqejnë. Edhe shkojmë me çdo gjë, sidomos në pallate gjera. Mora edhe këto pantallonat që janë kështu, mund ta shikoni, që duan prerë pak. Nuk e di si do t'ja bëj, sa unë nuk di të qep, dhe me thënë di të pres, por nuk di të qep, që ti ktheja të anën, por gjithsesi do t'a shikojmë, ose do t'i lë t'i bëjmë në Shqipëri. Ti mi bëj mami, ose t'i qoj të kërë qepësia, sepse në Shqipëri ka rrugë zidhje, këtu nuk ka rrugë zidhje. Isë s'ka rrugë zidhje, por nuk e di ku t'i qoj, nuk kam quar në njërë, edhe i lë fare. Këto janë të preferuarat e mija, janë lino, e shikoni qëfar materiali i holë janë edhe i freskët, vishën shumë në këtë kohë edhe vishën edhe në verë. Por edhe në këtë kohë të patë të këtu në Barcelonë vishën shumë me këto sandalet, me i bluzme më të shkurtra, nuk e di, janë te për të bukura për mua. Edhe këto kushtuan 20 euro. Mora masën medium, sepse doja të më rinte e lirshme, më rinte pak fare këtu tek beli, më ri pak si lirshme, po kjo ka lastike dhe shtrëngohet sa të duash. Edhe këtej më ri fix si e doja, që e doja të lirshme, jo të ngushta, se kjo nuk është material të ri ngusht. Dhe me këto duket super, që kur t'i vesh do t'a shikoni, sepse kush më ndjek në Instagramin tim, do t'i shofi edhe rroba.
Edhe pastaj kur vajta te primor, te primori shkoj shpesh, se gjej në një gjë kështu edhe me ulje, plus që është edhe sektori farmaceutik që ka gjëra fytyre, kremra, gjëra kështu, dhe unë tërkohës shof. Por nuk është se më duhen kremra për momentin, edhe kur të marroj këtë do marr të tjera, kështu që nuk kam se të marr të tjera. Kot dhe mora këtë nga Nux. E keni dëgjuar shumë për këtë vajin, besoj se edhe unë kisha dëgjuar shumë. Mora këtë Nuxin vajor që është për trupin, për flokët dhe për fytyrën. Kështu thot këtu. Mund t'i bëjmë edhe flokët, kush ka nevojë, unë nuk është se kam shumë nevojë për t'i bërë dhe me vaj. Jo se i kam të yndyrshëm, se unë nuk kam as lëkurë dhe as flokë të yndyrshëm. Kam të thatë, po jo të thatë, por mikse, po themi, po që anon më shumë nga e thata. Edhe kjo ishte shumë shumë e mirë, kisha koj që e doja, edhe 50 ml e mora 15 euro. Po kështë e mora shumë, mirë, dhe li është pare jo, ta mendosh. Edhe ka një aromë fantastike, edhe e provova në trup, dhe ishte super e mirë, të provova pak te nga duart, dhe ishte super e mirë, ti mban duart e buta, dhe sikur ke edhe parfum, shumë e mirë. 50 ml e mora unë, nuk më duhet gjë. Pi pak qaj, se u thava. Nuk më duhet gjë 100 ml. Se nuk do bëj namin, ta baroj këtë një herë dhe pastaj blej diçka tjetër. Jo nga Nuxi, por nga tjetri. Edhe më përqen njërës e mora dhe këtë, edhe këto ishin të gjitha blerje që bëra sot. Harrova ca lek sot, isha mirë që s'kisha dalë, se kisha shumë ko pa dalë, pa vetë një qende tregtare dhe pa blerë. Mos të them që kur ishte Claudia, po, që kur ishte Claudia që kishim dalë dhe kishim blerë. Unë kam dalë me Alexin, po në për vënde, po nuk është se kam blerë gjë, sepse kanë qenë të njëta gjëra dhe nuk më ka pëlqyer gjë. Por bleva, sepse këto ishin gjëra të reja, këto padallonat nuk ishin më përpara, kishin dalë tani sepse janë pranverore. Edhe këto ishin njerëz dhe tani nuk e di çfarë se ç'do bëj, është ditën mbas dite. Është diku te ora 7. Edhe nuk e di se çfarë do bëj. Kam ndonjë plan, sepse gjithë ditën isha jashtë, kështu që nuk kam se ku të vete. Do rri në shtëpi, do shkoj në një vlog dhe do hap pak bukë, sepse tortelinit nuk i hëngra. Hëngra pak, po të tjera ti kam atje dhe kur ftohen mua nuk më pëlqejnë dhe do t'i ha. Do ha diçka tjetër dhe to do bëjmë. Ç'to bëjmë? S'kemi që bëjmë tjetër. Mirë mëngjesi nga 2 ditë më vonë, kanë kaluar 2 ditë edhe unë nuk kam për video. Dhe thash sot të filmoja, të filmoja një video prapë, edhe të filmoja prapë dhe të vazhdoja vlogun, mos ta lija. Se ndonjëherë është e vështirë për të filmuar, ndonjëherë ke humor për të filmuar shumë, ndonjëherë sjen humor, e kështu vazhdo kjo punë. Ndosim pak vitamin C. Sot është pak koha e vrejnë këtu në Barcelonë, por që nuk është dhe shumë ftohtë. Është koha mirë. Por vitaminën C nuk do ta lëm asnjëherë pa e vendosur. Vendosur krim diellit. E vendos kështu në këtë mënyrë sepse është shumë i hollë edhe po bezdis pak fakti që është i holl, sepse në përduar nuk ri që ta vendosësh kështu. Edhe nuk di si ta vëm. Nuk e di se çfarë do bëjmë sot. Nuk është se do dal me Alexin, do dal vetëm sepse ai ka punë. Do të bëjmë gati, do lyhem pak. Thjesht si gjithmonë, përse në bëjë në një lyrje të papar dhe do ishem dhe të dalim.
koha pak si e keqe me brain tour, edhe unë ndihem ashtu si koha. Edhe dua të bëjnë një gjë për të ngrënë, të bëjnë makarona me pan. E di që së më shikoni shumë mirë këtu, sepse s'ka shumë dritë, plus që është e brain tour koha. Edhe do bëjmë makarona me pan dhe me bacon, se kam ko pa i ngrënë edhe më kështë vajtë mundja. Edhe do bëjmë ato, edhe do merremi me punë të shtëpisë. Sepse sot jam çuar, kam rregulluar vetëm krevatin, kam hap ca rroba, tani do vëni lavatrice tjetër dhe kam shumë punë, dua të fshij, të laj, të pastroj. Kam shumë gjëra për të bërë, kështu që do t'i bëjmë bashkë. Do të kuptoj shpejt e shpejt se çfarë mora në supermarket. Nuk mora në një gjë kushet disë qa, mora një bukë, që është integral, bacon, makaron, të moltot, kështu, që të hanë një në mëngjes, salata, kjo salata i me preferuar, nuk e di si quhe, si dita di, por që është shumë e vogël, është shumë e mirë. Mollët e mia të preferuara, mora 4 mollë, janë këto që si janë asë shumë të kuqe, por janë ashtu si në rollë. Edhe një ujë që e piva në supermarket, sepse u thava për ujë. Nuk isha pira asgjë, tash po e marr një. A do vendos të gjitha këto në përvende dhe pastaj nuk e di se ç'të bëj. Të filloj një herë. Sepse un kam një gjë që nëse tani un ha bukë, unë pastaj filloj dhe lodhem nga buka dhe dua të shtrijem dhe të rri të shikoj vlog gjëra. Gjë që mua nuk më shijon kështu, pse? Sepse unë dua të bëj tani të gjitha punën, të vishem me rroba shtëpie dhe të bëj të gjitha punën edhe pastaj të ri rahat. Njerëz, ma si më shikoni jam te kuzhina. Edhe akoma s'më ka ikur make-up-i këto. Ndoshta nga që s'kam ngrënë edhe nuk ka pas pikë në buzë ose. Edhe po bëj makaronat, mbarova të gjitha punën. Shiva, lava, pastrova. Edhe nuk ka tregova të gjitha në fakt, po disa pjesë, pse vesh gjë dhe zdisur që ta tregojmë tërkohës se si bëhen punët, sepse dihet se ç'a bëjmë edhe qa pastrojnë. Edhe tani po bëj vetë makaronat që i kam atje, edhe pana, edhe bacon. Edhe më përqej shumë të makaronat, i haja në Shqipëri shumë, edhe tash po i bëj, sepse kisha shumë kohë pa ngrënë. Por kur vajta që dola, mora një taksi dhe ai taksis vinte erë tjerës. Edhe nuk e kuptoj, dhe me thënë. Nuk ka fare komoditet, as taksia, as një lojqëje. Shumë arome keqe, isha gjithë kohës në dritare hapur, flokë të mija fluturoni nga era, edhe nuk e disë. Pastaj, nuk kam kaluar hiç mirë me taksi gjion sot, po vetëm se s'hajtë shpar të thoshja, se nuk do rria të merisha, po nuk kam kaluar hiç mirë. Pastaj kemi ikur për, do më thënë, isha për qendrës tregtare, për 5 minuta ishim të qendra, edhe ku shikojmë ishte rruga e bllokuar, sepse atje bësh punime edhe nuk mund të kalonim. Edhe tha ky më falta, po nuk mund të shkojmë direkt nga këtej, duhet të kalojmë andej tutje, edhe më vajti mua taksia, le më se pjetë, sa më vajti mua taksia, hajtë s'ka gjë i ka shumë, vazhdo, edhe që dola njëra këto taksia, se s'mund të rria ma atje brënda, edhe nuk e di, ndoshta është sezoni tani, që është sezoni që turisti që vinë turista edhe hapet plazhi e çdo gjë, edhe bëjnë shumë punime, na kanë çmendur me punime. Edhe nuk është e bezdishme sepse disa rrugë janë të bllokuara. Kështu që unë tani do ha, ka vajtë ora 4 dhe tani kam një si tip nervi që nuk mund të duroj më asgjë, as vetën time. E më dridhën duart, dua ta has, edhe normal. Edhe kështu do ha, edhe pastaj e di, do ri se disë në shodër. Njerës, tani jam më mirë, po isha shtirë pak të divanin dhe nuk fjeta, po nuk e di isha si
për gjumës. Edhe sot që dola, bleva këtë shampo që unë e kam pas edhe më përpara. Edhe është flok të gjatë, që të zjatë i flokët. Edhe ka bërë shumë punë, kjo është vërtet shumë e mirë dhe të zjatë vërtet flokët. Edhe unë kam marrë të njëjtën apo mos kam marrë ndonjë tjetër? Unë përmendje që ka, nështë ka marrë tjetër, s'ka marrë të me X-Station. Nuk e ditë me thënë, se s'ha truri kam dhe unë. Edhe mirë, ka marrë këtë nga Kerastasi, e ka marrë dhe herët e tjera. Edhe më ka pëlqyer, kjo është 10 nga 10, shumë e mirë. Edhe du ta përdor, sepse nuk duhet përdor shampo kështu të tjera. Kjo në Shqipëri ishte 35.000 lekë, kam gjetur në një kozmetik, kam pyetur. Në mund duket në Gjirokastër, e pyeta unë atë sa është 35. Ndërkohë unë e mora 18. 18 euro e mora unë. Normal që këtu janë më lire, atje të paguajnë dogan, ndoshta s'kan faj nga kjo pjesë. Edhe kështu njerëz ju sugjeroj këtë, ndërsa doni flokë të gjatë, edhe si shikoni flokët e mi janë zgjatur tepër, mos shikoni dalli se i kam vërshet, po mi janë zgjatur shumë flokët. Do të thënë po bëj një vit që i kam prerë, po më zgjatet flokët shpejt në fakt. Nuk e di se ç'a do t'ju them tjetër, sepse me të vërtet nuk kam se ç'a t'ju them tjetër, sepse thjesht do ri, nuk do bëj ndonjë gjë, do ri në shtëpi, nuk do dal, sepse dola një herë. Edhe koha ta mbyllim të video edhe të shihemi në videon e radhës. Deri atëherë, unë ju puth.